shmëndet qeveria dhe të nxjerrë një ligj që ndalon në mënyrë absolute peshkimin. Çfarë do bësh? Do fillosh muzikën prap, çfarë do bësh? Jo. Unë shkoj më mirë shkoj bëj burg sesa të ndem pa peshkim. Pranoj ligjin, po do të dënohem. 20 vjet burg. Po të kapën duke peshkuar, qoftë Cironga, do bësh 20 vjet burg. Jo, shkoj vetëm. Shkoj vetëm. Me gjithë skafin këtu.